mikesha e saj, pra e njohur asaj që është e afër me Efera Cakve. Kjo mënyrë, si pas deklarimeve që e dyshuara ka bërë në salën e gjyqit, ishte që përmes kësaj video të shantazhoshin sistemi drejtësis dhe prokuroria të hiqte dorë nga qështja me qëllim pasi në këtë mënyrë mund të shkohej drejt rrëzimit të dënimit të përjetshëm. Është një dosje në fakt shumë e detajuar, është i pamundur që gjitha detajet të transmetohen përderisa hap pas hapi dhe orar pas orari janë treguar të gjitha kontaktet me spalve, por gjithashtu edhe roli i gjithë secilit në këtë histori që duhet thënë është nga ato mashtrimet klasike ku përfshin shumë personazhe nga fusha të ndryshme, por ajo çfarë duhet thënë, qëllimi është intimidimi i sistemit të drejtësisë dhe lirimi i kriminalëve apo personave të dyshuar për vepra penale nga qelitë e Burgut. Sigurisht, detaje të rëndësishme të cilat ne i kemi bërë me dije hap pas hapi për publikun, po me që jemi në bisedë do doja edhe një informacion në lidhje me Ukrainasin e liruar i akuzuar për spionazh në vendin ton. Çfarë ka deklaruar ai pas lirimit? Atëherë Fedir Alpatov është liruar ditën e djeshme nga gjykata e Elbasanit.